Do doja pak një shkëputje të vogël. Urdhro? Se ndodhin dhe kështu gjëra rrugës. E ke parasysh? Edhe me që ti ke bërë gjithë njerëzit emocionohen gjatë këtij sezoni, është një mesazh për ty sot, këtu që do shfaqet, edhe unë po të ftoj ta ndjekësh. Më vjen mua në detyrë tani. Tani që do falenderoja drejtorin, tash e gjetët? Drejtori pret çke. Jo. Të ndjekësh të mesazhin tani edhe emocionohem aty. Wow. Mi mbrëma mira. Babi! Përgëzoj për rezultatin që arritet në realizimin e ciklit të emisioneve e aftë mjashtë bajsë. Kisha besim që edhe këtë ciklit emisionesh do të realizonja, duke pasur parasysh rezultatet që arritet në emisionin Histori Dashurie, dhe pastaj dhe në emisionit për fëmije Pangram. Kër në prezentove temën e ciklit të rritë e emisioneve, e aftë mjashtë vajzë, titull që në cili eshte intrigus për shkak të asaj që tradicionalisht shoqëria jonë është mëkuar pak ndryshe, por ti me këmgullje i arritë të realizosh, të sjellësh ato mesazhe për të cilat ka shumë nevojë shoqëria. Dhe këto mesazhe u takojnë pikërisht vlerave të veçanta që kanë gratë dhe vajzat shqiptare. Padyshim, ndihmëset e tua më të mira ishin ato që ti kishe protagoniste në të gjitha emisionet radhë pas radhe, të cilat i ftove vetë ose në shumicën e rasteve erdhën me dëshirën e tyre. Vajza e gratë të niveleve të ndryshme, të punëve të ndryshme, të sipërmarrjeve të ndryshme, të moshave të ndryshme, mbriten në të njëjtin limit. Ato shpalosën vlerat e tyre morale, dëshirat e tyre, me thjeshtësinë që i karakterizon, me ndjeshmërinë dhe sensibilitetin që është karakteristike vetëm e vajzës dhe gruas, edhe pse me një farë ndrojtje ato shprehen të gjitha sensibilitetet e jetës së tyre në familje, të jetës në punë, në komunitet e më gjerë. E shpikëri shkjo arsyeja që ti realizove një vlerë të veçantë për të prezentuar publikut ato vlerat të cilat vajzat dhe gratë duhet t'i bëjnë flamur të punës të tyre për t'a bërë shoqërinë tonë më të mirë, më të zhvilluar, më realiste dhe më me vlera europiana. Faleminderit, është baba im, një nga djemë të rëndësishëm të jetës time, që kur isha e vogël, e dëgjoja në për këto fjalime që në momentin që fillonte, nuk mbaronte për një kohë të gjatë, por çdo fjalë që thoshte e kishte vlerë. Faleminderit babi për shembullin e mirë, për ngrohtësinë, për modelin e burrit që çdo vajzë krijon nga baba i saj, dhe uroj të kem gjatë në kraun tim, në jetën time, ty dhe mamit.